Pas pritjes ceremoniale ka nisur kështu në goditjen e Akademisë së Shkencave të Malit të Zi mbledhja e dytë e përbashkët e dy qeverive, të Malit të Zi dhe Shqipërisë. Kryeministri i Shtetit Malazez Dritan Abazovic, pasi ka uruar mirëseardhjen kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama dhe kabinetit qeveritar, ka shprehur edhe një herë vendosmërinë e Malit të Zi për forcimin e mëtejshëm të marrëdhënieve me Shqipërisë, si dhe kontributin për forcimin e stabilitetit në Ballkanin Perëndimor. Me këtë atmosferë, ka nisur edhe takimi i përbashkët i dy kabineteve qeveritare, ku kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka përsëritur edhe një herë qëndrimin e vendosur të Shqipërisë për forcimin e pareshtur të bashkëpunimit me Malin e Zi në të gjitha fushat. Ndërkohë, pjesë e delegacionit zyrtar shqiptar në Podgoricë kanë qenë edhe deputetit të Shkodrës Agron Çela e Benet Beci, si dhe prefekti e qarkut të Shkodrës Majlinda Ngoni. Pas takimit ndërqeveritarisht kaluar në nënshkrimin e 10 marrëveshjeve më marrëndum të përbashkëta, ku më rëndësishmja është ajo financimit të ndërtimit të urës në grukderdhin e Lumit Buna, që lidh Velipojen me Ulqinin për të vijuar në fushat e energjisë, peshkimit, mbrojtjes së bimëve, mbrojtjes sociale, sportit, kulturës dhe medias, mbrojtjes së shëndetësisë si dhe marrëveshja për hapjen e kufirit të përbashkët në kalimin Shënjë Koll Pulaj në territorin e Republikës së Shqipërisë. Slijedi potpisivanje bilateralnog sporazuma između Crne Gore i Republike Albanije o izgradnji mosta na rijeci Bojani. Vazhdojmë me nënshkrimin e marrëveshjes bilaterale mes Malit të Zi dhe Republikës së Shqipërisë për ndërtimin e urës mbi Lumin Buna. Premijeri dvije države potpisat će još i sporazum između Crne Gore i Republike Albanije o otvaranju zajedničkog graničnog prelaza Sveti Nikola Puljaj na teritoriji Republike Albanije. Kryeministrat e dy vendeve do të nënshkruajnë edhe marrëveshje ndërmjet Malit të Zi dhe Republikës së Shqipërisë për hapjen e pikës së përbashkët kufitare Shën Nikola Pulaj në territorin e Republikës së Shqipërisë. Pas nënshkrimit të marrëveshjeve ndërshtetërore, kryeministri i dy vendeve, Edi Rama dhe Dritan Abazovic, kanë mbajtur edhe një konferencë të përbashkët për shtyp, ku është shprehur edhe një herë vendosmëria e dy qeverive përkatëse për thellimin e bashkëpunimit në shumë fusha, si dhe kontributin e përforcimit dhe stabilitetit në Ballkanin Perëndimor.